Një marrëveshje nënshkruar mes shërbimit të transportit rrugor dhe autoshkollave, që pritet të sjellë rritje të çmimit të pajisjes me leje drejtimi, por ekspertët e sigurisë rrugore nuk konsiderohet shumë efektive. Ndikimi i çmimit në raport me sigurinë rrugore është i vogël, po këta janë përpjekur hajtë të japim një impakt. Por rritja e çmimit në konceptin tim, mendoj që duhet të ishte në përputhje si të them, edhe me të ardhurat që ka. Pra, është e shtrenjtë për nivelin ton të pagave, në parim. Në një intervistë të dhënë për Radio Televizionin Shqiptar, Artur Sulçe, kreu i shoqatës e ekspertëve, rikonstruksionistëve dhe vlerësuesve të dëmeve në aksidente rrugore, thotë se formalizimi autoshkollave është një proces që i përket autoriteteve tatimore, jo jentit kontrolues të autoshkollave. Nuk bëhet midis punë dhënësit dhe punë marësit, akt marrëveshje, bëhet kontrat. Pra, në këtë këndvështrim, formalizimi, ideja që kishte Drejtoria e Shërbimit Transport Rrugor për të formalizuar mësim dhënjen dhe zbatimin e programit që është i aprovuar, ishte e mirë, por formalizimin duhet e bërë një organ tjetër, sepse ka marrë atributet e drejtorisë tatimeve. Atëherë, ai të propozoj të tatimet që ne mendojmë, kjo të bëhet në këtë formë dhe formalizohet autoshkolla. Lidhur me punën më efektive të autoshkollave, që përgatisin drejtuesit të rinj të automjeteve, Sulçe jep edhe propozim konkret. Me qënë se karburanti, shteti shqiptar për shumë për këtë mësim dhënje, për këtë gjë të vendoste ulje, nëse ti merre 100 litra, do pagohet 80 litra. Pra, si kurse kanë vend ajo paketa e ndihmës për shkak të çmimeve të lartë. Në këtë këndvështrim, unë mendoj që ky bashkëpunim do ishte, kjo do ishte gjë më e mirë. Pritet që me vënjen në zbatim të kësaj marrëveshje, nëse Ministria e Linjës do ta kalojë, pritet të ndryshojnë tarifat për njohuritë teorike dhe praktike të marrjes së patentës të kategorive A, B, C dhe D, të cilat pritet të jenë 2 deri në 4 herë më të shtrenjta se aktualet.